dëshiroj që të gjithë besimtarëve musliman t'ju uroj në emrin e Partisë Demokratike dhe në emrin tim gëzuar festën e Kurban Bajramit. Ju uroj mbarësi, shëndet, mirëqenie në familjet e tyre. Le të shërbejë kjo ditë e shenjtë edhe si një apel për më shumë harmoni, bashkëpunim, solidaritet për gjithë ne në interes të vendit dhe shoqërisë.